Policia njofton se shërbimet e forcës së posaçme Shqiponja mbi bazën e informacioneve të siguruara në rrugë operative për një shtetas të shpallur në kërkim kanë organizuar punën për lokalizimin dhe kapjen e tij. Si rezultat i veprimeve të shpejta u bë mundur kapja dhe ndalimi në kërkim i 25 vjeçarit banues në Vlorë. Ky shtetas dyshohet sipas policisë se në datën 08/02/2026 në Lungomare ju ka vjedhur me forcë dy shtetaseve kazake, një celular, një byzylyk flori dhe 2.700 euro, ndërsa në datën 04/03/2026 në lagjen 10 Koriku i ka vjedhur me forcë një shtetase kazake, varsen e Floririt, celularin dhe $4.000. Specialistët e stacionit të policisë Selenis në vijim të punës për kapjen e shtetasve të shpallur në kërkim bën të mundur kapjen dhe ndalimin e një 34 vjeçari banues në Vlorë. Ky shtetas ishte shpallur në kërkim pasi gjykata e Vlorës ka dënuar me 3 vjet, 3 muaj e 28 ditë burgim për veprën penale, prodhimi dhe shitja e narkotikëve kryer në bashkëpunim. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë së Vlorës për veprime të mëtejshme.